fiton edicionin e dytë të Albania's Got Talent si më i votuari Nikolas Bushi! Nikolas Bushi është shpallur fitues i edicionit të dytë të spektaklit Albania's Got Talent, që nga audicionet ventrilokuisti spikati si një emër i veçantë. Performanca e tij ma gjep si urinë, e cila e dërgoi direkt në finale përmes Golden Buzzerit, një moment që u shndërrua në pikë these për rrugëtimin e tij artistik. Të nuk kam besu të ne, të nuk kam besu që thëm, të nuk kam besu një ditë do vim të tjetë është në lak. Në finale ishte publiku ai që vullosi fitoren duke shpallur me vota masive fituesin absolut të këtij edicioni. Jam shumë i kënaqur për punën që kam bërë, kam dhënë maksimumin dhe shumë faleminderit të gjithë njerëzit që më kanë suportuar dhe sidomos familja ime. Është një kënaqësi e madhe të performoj në vendin e origjinës time dhe kam performuar në shumë skena në botë, por është një emocion ndryshe të performoj në Shqipëri dhe kjo fitore. Në vend të dytë u rendit tenori Diego Zelka, një zë i fuqishëm i një talent i rrallë që la gjurmë të forta në këtë edicion. Vendi i tretë ju besua djemve nga Kosova të grupit Toxic Record, të cilët me energjinë dhe origjinalitetin e tyre fituan simpatinë e publikut shqiptar dhe jo vetëm. Një finale magjike u transmetua për gati 3 orë në ekranin e televizionit Vision Plus. Çdo konkurrent dha maksimumin, duke shndërruar skenën në një mozaik emocionesh, kulture e talenti. Motivet të trashëgimisë shqiptare sollën grupi i Grave të Uta nga Maqedonia e Veriut, si dhe Alba Folk, të cilët përcollën krenari dhe identitet përmes interpretimeve të tyre. Akrobati Sajmir Hamolli elektrizoi skenën me një performancë spektakolare duke fituar ovacionet e publikut dhe vlerësimin e jurisë. 3 ditë në Paris. Magjia nuk mungoi as në këtë finale, fal iluzionistit Dashnor Bushi, i cili e shndërroi skenën në një botë fantastike ku çdo numër la publikun pa fjalë. Like a fire bending in the breeze, bend with me. Ndërsa Andi Hyso, Rohan Beleri, Erdenaj Sali dhe Brisilda Yzeiri dëshmuan edhe një herë se finalja ishte vendi i duhur për ta, duke dhuruar performanca fantastike. Për 12 javë me radhë, Albania's Got Talent u kthye në spektaklin e rekordeve dhe konfirmoi edhe një herë se Shqipëria ka talente të jashtëzakonshme, ndërsa fitoria e Nikolas Bushit nuk ishte vetëm një çmim, por fillimi i një kapitulli të ri dhe premtues për botën e artit.